Gjykata e Apelit në Tiranë vendos rikthimin e qërjes për vullin e PD në gjykatën e shkallës së parë me një tjetër trup gjykuese, avokati i PD-s Ali Bejaj, Indrit Sefa. Është prerë se apeli ka vendosur të pranojë ankimimin e Ali Bejajt, ndërsa do regjistrohen të HNKQZ. Sot gjykata e apelit të jurisdiksionit përgjithshëm vendosi rikthimin e çështjes në gjykatën e shkallës së parë Tiranë me një tjetër trup gjykues që ishte një nga kërkesat tona. Praktikisht ankimi i Partisë Demokratike me i përfaqësuar nga nënkryetari zoti Engeleda Libej u pranua nga gjykata e apelit jurisdiksionit përgjithshëm. Kjo do të thotë që çështja do të rikthehet në gjykatën e rrethit gjyqësor Tiranë dhe do të gjykohet nga një tjetër trup gjykues. Partia Demokratike vazhdon të drejtohet nga organet legjitime të saj, do regjistrohemi të përmostën ditën e shtun, ditën e nesërme, ditën e hënë do regjistrohemi në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ndërsa u erdh Bylyk Bashi, përfaqësues ligjor i Sali Berishës në gjykatë, tha se ky vendim është marrë nën presion Tiranës, duke cilësuar se ditë të zezë për drejtësinë dhe politike shqiptare. Sipas tij, kryeministri Rama kërkon përjashtimin e opozitës nga zgjedhjet. Ky vendim i sotëm i marë haptazi në presionin e Tiranës, vendimi paralajmëruar që disa ditë më parë nga ministri i Tiranës, me presion që ka vazhduar gjatë gjithë kësaj kohe dhe ishte edhe sot në sallë, presioni mbi gjykatën, është vendim për përjashtimin e opozitës nga zgjedhjet. Nuk ka asnjë kuptim tjetër. Është një vendim i cili haptazi ka thyer çdo rregull që deri më sot ka vendosur jo vetëm legislatori, po dhe jurisprudenca, duke pranuar ankimin e një pale, e cila nuk përbën as minorancë në Partinë Demokratike, por është i ka shërbyer gjatë gjithë kësaj kohe vetëm një qëllimi. Përpjekjes e Tiranës që të mos ketë përballë një opozitë të vërtetë. Mbledhja zgjati për disa orë duke mos marrë ende një zgjidhje përfundimtare për fatin e kreut të PD-s.